Nëse dëshironi të shëtiteni në kozmos dhe nga lartë të shikoni planetin ton, duhet vetëm të keni para. Është ndërtuar kozmodromi i parë në botën nga sipërmarrësi dhe themeluesi i brendit të Virgin, britaniku Sir Richard Branson. Objekti gjendet në shtetin federal amerikan të New Mexico, ndërsa e emëruan Virgin Galactic, dera drejt kozmoset. Në kozmodromin i cili kushton më shumë se $200 milion, gjenden edhe dy fluturake kozmike prototip, Kalorësi i Bardhë dhe Anija Kozmike 2. Very, very close now to, with the spaceport finished, with the... Kosmodromi u ndërtua, fluturakët thuajse janë gati, testimet janë në rrjedh. Tani jemi shumë afër fillimit të fluturimeve komerciale kozmike. Deri tani janë shitur 250 bileta, ndërsa një fluturim kushton $200,000. Fluturimet suborbitale do zgjatin në 2 orë gjysma, ndërsa pasagjerët 5 minuta do të kalojnë në gjendjen papesh. Në Virgin Galactic planifikojnë që gjithë testimet i kryejnë deri në fund të vitit 2012 dhe më pas të fillojnë me fluturimet e rregullta.